teksa po shijojmë një sezon shumë interesant me skuadra të forta. Valdrin Haxhiu edhe Erjon Kastrati është lënë për ta nisur ndeshjen nga banka rezervë. Topi për skuadër pretendente, mirë po pastaj skuadra që atë po drejtori në Resh, të cilat kanë trazuar ujra totalisht në qytetin e një provincës. Disfat nga Peja, Golden i Dolini dhe Vlasnjan shumë trepqës të agresiviteti Ken Brown. Drillon Ajrizi, kombinim 1-2 dhe pik. O, çfarë blokade nga Andrew Gordon. Ken Brown, Mikajlet Mushic, gjuajtja ti është treshe dhe është... Kalojnë në krizë. Burim Zekiçi me një gjuajtje për tre, cilja ngrit në fund pati një kriz në fillimin e sezonit, pastaj Trepça e tani radhën e ka Peja. Si dalë Prishtina për... Joy Carson, pravon shkon vetë në një solo aksion dhe shkëllqeu në atë ndeshjen e parë mes këtyre dy skuadrave. O, një treshe e bukur këtu. Një skuadrë për herë të parë këtë edicion. Ken Brown edhe njëherë për tre, por sërishën në e... Mushic. E një super aksion tjetër i Trepçës. Sa dhe dy të bate umbër në mërëna i Ken Brown. Provon për tre që lën për tre. Rezikshëm nga gjuajtjet prej distancës. Devin Johnson në gjysëm distancës. Provon për tre, për sëri Kastrati në formë. Kastrati. Si mankoshin një gjuajtje shumë e mirë. Shënën edhe gjuajtje një lirë, Joy Carson i fazve, se gjithë shka mund të arrijet. Nësa Malja, për tre në anën tjetër. Kastrati, në të gjithë tjene një dyshuar, dhe ko Kastrati, nuk ka dhe shumë ko 3 sekunde, Erjon Kastrati nuk po esheu, nuk po eshe kohën dhe është top i umbur. Joy Carson, vënd e përtimi Carson, o që farë blokade për që përse. A do e marë vetë përgjëtësin e finalizimi shkon dhejnë në fund për të shkon. Drillon Ajrizi. Antani Adel nga përësia të... E bërë që është Gjamal Arti, 5 sekunda ku e gjuan për 3. Burim Zekiçi, gjuan për 3, që lana e, i ka 6 dhe. Si atani për Jordan Harris, që lanë Jordan Harris. Temtimi ti nga e zone për treja ka dalë të shëlloj. Dhe një rezultati për fundimtari këti balavashimit.